në zonën më atraktive të kryeqytetit të njohur si Prishtina e Ri, ka vendosur themele të saja Grand Tower. Kompleksi banesor i Grand Tower ka një sipërfaqe prej 49.000 metrave katror. Kompleksi me arkitekturën më bashkohore i përmbush dëshirat dhe nevoja tuaja, nga ku e gjithë Prishtina shihet si në pëllëm të dorës. Në Grand Tower mund të blini banes me tipe të ndryshme të banimit edhe prej atyre që trashëgohen me gjenerata. Grand Tower do të siguroj jetesë unike dhe evropiane. Dhimbjet e mërzis të cilat i kanë motrat e Hamide Magashit për vrasjen e saj nuk kanë përshkrim. Për jetimet mbi tragedinë në familjen Magashi në fshatin Llogaxhi të Lipjanit janë për të i fjalve. Gruaja që shkoi në spital për të sjellur në jetë një fëmijë u kthye në arkivol të premte në 2 dhjetorit, pasi që u vra nga burri i saj, Sokol Halili, i cili do ta përmbyllë të tragjedinë, duke vrarë edhe veten. As në rastin e parë e as në të dytin, shteti nuk arriti të parandaloj aktin makabër. Pas orës 12 së premtes, trupi pajeti Hamide Magashit u dërgua me arkivol në oborrin e shtëpisë së saj, për qëndruar vetëm disa minuta. Pas përshëndetjes sipas praktikës së fesë islame, trupi viktimës niset për në banesën e fundit të saj, varrin. Aty me një ceremoni fetare dhe me pjesëmarrjen e disa prej përfaqësuesve të institucioneve, ju dha lamtumira e fundit, gruas 35 vjeçare, i cila u varros duke mbajtur në stomakun e saj foshnjën që ishte në prag të lindjes. Vetëm disa minuta me vonë, burri i saj, Sokol Halili, do të veriste veten në shtëpinë e tij, por jo para se të linte një letër për të vërtetën e tragjedisë. Aty ai kishte treguar se ka vrarë me vedije Hamide Magashin. Ai kishte shkruar se dëshiron të tregoj se çfarë ka qenë raporti i tij me Hamide Magashin dhe ka përmendur një plan që thotë se kishte bërë ajo bashkë me motrat e saj. Gjithmonë si pas letrës që kishtë shkruar Sokol Halili, Hamide Magashi ja ka kërkuar ati që të bënte një marrëveshje që ajo të shkojë edhe të rrisë fëmijën e vetë tek shtëpia babait të saj, me qëllim për të ruajtur hisën e familjes.
si shkrua në letër, ajo i kishte ofruar 25.000 euro për këtë gjë. E si përgjigje, Sokoli rrëfen në letrën e tij të fundit se ja kishte dhënë 3 plumba, 35 veçares Hamide Magashi, dy prej tyre në gjoks e tjetri në kokë. Në fund, vetvrasjena e ka paraqitur si amanet të përmbushur ndaj gruas e tij. Për shkak është shkruar në letër se ose do të jetonin të tre së bashku, ose të tre do të vdisnin. Në fund, ashtu ndodhi. As shteti nuk arriti të parandaloj tragjedin, ndonë se ishte në djeni për të lashët mes shiftit. Le të kthehemi disa muaj mbrapa për të kuptuar më mirë se cilat ishin veprimet e shtetit që nuk e parandaluan tragjedin. Me 6 korrik të këti viti, Endjera Hamide Magashi e kishte denoncuar në polici bashkëshortin e saj Sokol Halili për kërcënim, dhunë fizike dhe psikike. Policinë njoftoi që ai posedon edhe armë zjarri. Të nesërmen, policia Kosovës i bën kërkesë prokurorisë themelore në Ferizaj për bastisje të shtëpisë Sokol Halilit. Rreth 3 javë më vonë, me saktësisht në datën 27 korrik, Prokuria e Kosovës i drejtohet gjykatës themelore në Ferizaj për bastisjen e shtëpisë Sokol Halilit. Dy ditë më vonë, do të bastisin shtëpia e tij dhe do të konfiskoheshin dy armë zjarri, pushkë zhvetie dhe pistolet. Në 10 gusht, Sokol Halilit i ngrihet akt akuz për dhunë në familje. Me datë 25 të po këti muaji, Sokol Halilit i ngrihet akt akuz për armbajtje pa leje. Ndërko, me 7 shtator, mbahet shqyrtimi kryesor për rastin e dhunës në familje, ku i dyshuari Sokol Halili nuk e pranon fajsin. Një ditë më vonë, autoritetet në Ferizaj kërkojnë lëshimin e urdhrit mbrojtës, që ja ndalon Sokol Halilit t'i afrohet bashkëshortes së tij, Hamide Magashi, në distancë prej 50 metrash. Me datën 13 shtator, gjykata themelore në Ferizaj lëshon akt vendim për urdhën mbrojtje për Hamide Magashi, në kozgjati prej 6 muajsh. 10 ditë më vonë, Sokol Halili dënohet me 300 euro gjob për veprën penale, mbajtje në pronësi, kontroll ose posedim të paautorizuar të armëve. Ndërkaq me 30 tetor, Sokol Halili vret bashkëshortën e tij, Hamide Magashi, para oborrit të klinikës ginekologjike në ÇKUK. Të nesërmen, me 1 nëntor, policia Kosovës e shpadh në kërkim Sokol Halilin. Derisa një ditë më vonë, Sokol Halili vret edhe veten pas dështimit të negociatave me policinë për dorëzimin e tij. Këto ishin thirrjet e grave aktiviste për vrasjen e Hamide Magashit. Por emri i saj nuk ishte i vetëm që u thirr në këtë protest. Aktivistët përmendën edhe emrat e grave tjera, të cilat u vranë në vitet e fundit, për çka u akuzua se shteti i ka duar të lyra me gjak, për mos parandalimin e akteve makabre. Shënëria patriarkale! Shënëria patriarkale! Jemi mbledhur sot këtu pranë për të protestuar dhe për të apërtitur atë që falësh ne, vajzat, gratë e Kosovës, jemi në gjuhë. Ne jemi në luftë të vazhdueshme me burrat, patriarkatin e shtetit që po vazhdojnë të na dhunojnë, e disa nga ne edhe t'i vrasin. Jemi mbledhur këtu për të kundërshtuar faktin se jeta jonë në Kosovë është duke u bërë çdoherë e më fatmirueshme nga dhuna, më e pasigurt e më e frikshme. Kësaj duhet i vi fundi. Dje ne u bëm dëshmitar të një vrasjeje tjetër. Edhe një burr e vrau një grua. Shtatë zënë në oporin e ÇKUK-s. Sokol Haliti ja mori jetën Hamide Magashit dhe bashkë me të edhe fëmijës së saj të palindur.
e kjo vrasje makabre, e dyta me ratë, rrufa që një jam, ku përveç kreadora e vrasësit. Hamidja u vran nga Sokoli dhe nga shteti i cili po i lë gratë, pa siguri, pa mbrojtje, edhe kur ato marrin guximin ta kërkojnë atë. E dyta... Në shenë revolte, pran objektit të qeveris, u hodh edhe landjekse. Nga vitit 2010 deri me 1 dhjetor të vitit 2022, në Kosovë janë vrarë 50 gra. Organizatat për mbrojtjen e drejtave të njerëzit në disa raste kanë fajsuar autoritetet për dështim në mbrojtjen e grave të rrezikuara nga dhuna. Në të shumtën e rasteve, autor të vrasjeve kanë qenë bashkëshortët, pastaj baballarët dhe djemt. Në sërit njësoj, si kurse dhe qytetarët e Republikës e Kosovës, jemi të shqetsuar që brenda 5 ditve, madje në ditën kur ne filluam fushatën, pra me 25 nëntor, teksa po shkonim në një prej aktiviteteve në një shkollë fillore për bashkëbiseduar me nxënësit me ministrën Agafci, kuptuam lajmin e trisht që një grua ishte vrarë nga bashkëshorti i saj. Dhe pas 5 dite, realisht në ditën e 5, ishte një vrasje tjetër rënd, një vrasje dyfisht, sepse gruaja që u vra nga ishte bashkëshorti priste të sillte në jetë fëmijën e saj një ditë pas rastit që ndodhi dhe kjo na bën të kuptojmë që pavarësisht veprimeve që janë ndërmarrë nga institucionet e Republikës së Kosovës, pavarësisht punët që ka bërë Ministria e Drejtësisë vetëm për brenda këtij një viti e gjysmë, femicidi, fatkeqësisht si fenomen është i shprehur jashtëzakonisht shumë në shoqërinë tonë dhe duhet punë e përpjekje jo vetëm e dy apo tri institucioneve, por bashkim forcash, bashkim institucionesh, por edhe me shoqërinë tonë, në mënyrë që të kemi, si me thonë, të fitojmë luftën kundrejt një fenomeni cili po merë jetë vajzash dhe grash. Ne me një herë pasi ka ndodhur ky rast, jemi mbledhur si grup ndërministror, dhe në bazë të raportimeve që kemi pranuar nga institucionet tjera, ndonë se fatkeqësisht institucionet e drejtësisë nuk marrin mundin që të adresojnë shqetësimet e përbashkëta që kemi, realisht tregojnë një mungesë të ndërgjegjes morale, por edhe profesionale, duke bojkotuar shtetin, sepse edhe dje në takimin që kemi pasur me presidentin, që është dhirrur nga presidenti, ata nuk ishin të pranishëm. Dhe në bazë të informacioneve del që viktima e ndjera kishte raportuar rastin në korrik të këti viti dhe i dyshuare aso kohë për dhunë familje. Ishte liruar në procedurë të rregullt, pavarësisht që viktima e ndjera kishte raportuar që ka pasur dhunë fizike dhe psiqike. Pra një dhunues shëndrohet në vrasës, sepse sistemi i drejtësisë nuk i kryen detyrat e tyre, sepse sistemi i drejtësisë ballafaqohet me një mentalitet patriarkal, ku paragjykojnë, por edhe neglizhojnë rastet e dhunës në familje. Tash unë sfidën më të madhe si Ministri i Drejtësisë, duhet ta them hapur dhe me zë të lartë. Pavarësisht që mund të kem kritika nga sistemi i drejtësisë, nuk më lë përshtypje, por sfidën më të madhe e shoh që sistemi i drejtësisë nuk janë të interesuar që t'i kryejnë detyrat e tyre. Siç duket tash së fundi, e kanë treguar se për çka ata janë të interesuar, është vetëm që ta ruajnë, si me thënë, interesin e tyre edhe material, duke qenë që ishin shumë të shpejt me vendimin për pezullimin e vendimit të qeverisë për pagat e tyre, dhe në anën tjetër po të vepronin ashtu për rastet e dhunës, sigurisht që pasoja do të ishin më të vogla. Po dje ishte një moment jashtëzakonisht i vështirë, madje një nga ceremonitë e barimit më të vështirat për mua, sikurse edhe për gjithë qytetarët të cilët të shumë të ishin për t'ja dhënë lamtumirën e fundit të ndjerës, Hamidës dhe foshnjës që nuk arriti ta sillte në jetë. Ishte një moment i rënd, dhimbja e gjithë neve, familjarëve të ndjerës dhe në fakt
këto raste si institucione nuk bën të na dorëzojnë, sepse femicidi si fenomen nuk mund të na mund. Dhe në këtë drejtim është e vërtet dhe pajtohem plotësisht që ne nuk mund të apërmbyllim me një protest dhe me një dhënje të lamtumire së fundit, por duhet të kërkojmë përgjegjësin nga personat të cilët nuk e kanë kryer detyrën e tyre. Dhe kur jemi këtu, ne kemi mbajtur grupin ndërministror, si grup ndërministror kemi kërkuar nga tri institucione inspektime në raport me veprimet që janë ndërmarrë për të ofruar mbrojtje ndaj tashmë të ndjerës. Në këtë drejtim, kemi kërkuar së pari inspektim të veprimeve policore nga Inspektorati Policor i Kosovës. Këtë ka kërkuar edhe grupi ndërministror, por edhe Ministri Sveçla. Dhe po ashtu kemi kërkuar inspektim nga Inspektorati i Shëndetësor dhe janë duke e adresuar këtë, sikurse edhe me funksionimin e qendrave për punë sociale në raport me shërbimet që ja kanë dhënë viktimës në momentin kur viktima kishte raportuar dhunën ndaj saj dhe atë në korrekt të këtij viti. Ne jemi në pritje të këtyre tri raporteve, unë ju garantoj që në momentin që do t'i kemi raportet e plota, sepse po ka raportime që po janë ditore, mirë po ende nuk i kemi raportet e plota, ma dje, kjo ishte kërkesë edhe dje e presidentës, që këto inspektime të përmbyllen sa më shpejt, në mënyrë që të evidentohet dështimi institucional apo zinxhiror, sepse për të mbrojtur jetën e vajzave dhe grave në Republikën e Kosovës, duhet funksionojnë siç duhet qendrat për punë sociale, policia, ku raportohet rasti, strehimore të cilat ofrojnë strehimin për viktimat e dhunës në familje, sikurse edhe prokuroria dhe gjykata. Dhe në momentin anstrit që po kemi raste kur dhënuesit polirohen në procedurë të rregullt, pastaj kjo po inkurajon ata që të vazhdojnë me veprimet e tyre të dhunshme dhe të përfundojnë në vrasës. Prandaj jo vetëm nga këto institucione të cilat i përmenda, por të njëjtat veprime do duhet i merrte edhe Këshilli Prokurial i Kosovës, i cili po e bojkoton shtetin, sepse siç e dini, Këshilli Prokurial i Kosovës, kryepërkurori i prokurorisë ku ka ndodhur ky rast, domethënë në korrekt të këtij viti, e ka për obligim që të nisë masa disiplinore ndaj prokurorit që nuk e ka kryer detyrën siç duhet. Ne ende nuk kemi ndjeni për këtë, por unë kam thënë, ka përsërit edhe kryeministri Kurti, sa po të përmbyllen raportet, do të dihen se kush nuk e ka kryer detyrën, kush nuk i ka ofruar mbrojtje. Kur jemi këtu, siç e dini, ndjera ka pas edhe urdhër për mbrojtje. Dhe tashmë inspektorati është duke verifikuar në qoftë se policia ka zbatuar urdhrat në raport me këtë çështje. Po flas për rastin e raportimit në korrik të vitit 2022. Policia ka kry punën. Sepse ka bërë kallëzimin në prokurori. Por prokuroria ka lëshu në procedurë të rregullt. Vetëm për këtë rast po flas, sepse mentalitetin e njëjtë kemi në polici, prokurori dhe gjykata. Në politikë. Edhe në shoqëri. Tash ne si institucione duhet të emancipojmë shoqërinë përmes shembujve që japim, përmes deklarimeve që i bëjmë. Të paktën unë nuk di që ka pas në herë në qeveri, sikurse qeveria Kurti, që është një qeveri e emancipuar, që angazhohet për drejtësi, barazi të gjithë qytetarë të Republikës së Kosovës dhe që ka politika feministe në programin qeveresës. Zoni Haxhi, po thoni qeveria Kurti ka politika emancipuese. Të shpresojmë dhe të supozojmë që po. Por në që kemi pa në ato ditët me njëherë pas se të mërë shpesh përë, kemi pas të reagimet e kryeministrit. I treti kërkon të përgjegjësin direkte, të thëmë, derite dhe të kërkuar në një farforme dhe dorëheqja derite drejtori i repartit të ginekologjisë. Por nuk kemi pa në tërat shok qytetarë, të themi, të rënditje qytetare, nuk kemi pa një adresim të një politik, të themi, të kësaj qështje. A duhet dikush në qeveri në këso raste, të themi, të merë dhe këtë barën morale politike të adresimit qështjes? Unë kam pasur gjithë
disa prononcime për media të ndryshme, sidomos në çështjen që a do të jepni dorëheqje. Unë mendoj që nuk je personi adekuat për ta bërë këtë pyetje. Megjithatë, një akt moral mungon te. Megjithatë, nëse vrasja e vajzave dhe grave, domethënë ndalet me dorëheqjen time, unë qysh tani në intervistën tënde unë jap dorëheqjen. Në zonën më atraktive të kryeqytetit të njohur si Prishtina e Ri, ka vendosur themele të saja Grand Tower. Kompleksi banesor i Grand Tower ka një sipërfaqe prej 49.000 metrave katror. Kompleksi me arkitekturën më bashkohore i përmbush dëshirat dhe nevojat tuaja, nga ku e gjithë Prishtina shihet si në pëllëm të dorës. Në Grand Tower mund të blini banesë me tipe të ndryshme të banimit, edhe prej atyre që trashëgohen me gjenerata. Grand Tower do të sigurojë jetesë unike dhe evropiane.